Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzdiles për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Nëse shkoni më shumë se ka qërë në dit në tualet të urinoni, është shqetësuese. Sa herë në dit është normali që të urinojmë, a të bëndëm nëse e mbanë. Nëse shkojmë në banjë edhe gjatë natës, a është kjo një shenjë që duhet të nga shqetësoj. Për specialistët normalisht, një i rritur, urinon 3 dhe në 4 herë në dit, po frekuenca vare gjithsesi nga faktorët. Madi jo vetëm nga sa pi, por edhe se qfar pi. Kafja dhe alkoli një nëzitës si të urinimit, ndërko që ka edhe individ që janë të prekur nga sindroma e qeskës hiperaktive karakterizuar nga kontraksione, të pavullneqme, të qeskës së urinës, gjë që haset më të shumëti të këfemrat. Si pas mjekëve, nëse fillojmë të shkojmë shpesh në banjë për të urinuar, këshiloha të shkojmë të këdoktori. Në rast të parë për të përjashtuar do një rast të mërjal, por edhe shqetësimet të tjera. Ndërko që nuk këshilohet të mbahet urina, pasin në këtë rast dëmtohet muskulli i qeskës urinare, i cili fillon të umbas tonusin e ti, dhe në këtë rast e ka të vështirë të rifitoj për një kohë të shkurëtër. Një njëri që konsumon 2 litra uj në dit, normalisht do të duhet të shkoj në banj një herë në 4 orë dhe mbajt e urinës për më shumë se 6 orë është e dëmshme. Urinimi shpesh gjatë natës mund të jetë gjithashtu një simptom e mirë. Në këtë rast, shugjerojt kontrol të këmiku, pasi mund të kemi të bëjmë me zmadhim ose inflamacion të prostatës të këmeshkujt. Ja sa herë është e nevojshme të shkoni në tualet gjatë ditës. Ka nga ata njërës të cilët shkojnë shpesh në banjo, por ka edhe nga ata të tjerët të cilët ka një harkë kohor nga mëngjesin në mbrëmje Nuk e kanë urgjente për të urinuar, madje mund të durojnë edhe më shumë. Por e dini se asnjëra nga këto sjellje nuk i bën mirë shëndetit juaj. Sipas mjekëve nefrolog, nuk ekziston një numër perfekt i herëve kur duhet të shkoni në tualet. Por ata këshillojnë të shkoni në tualet minimalisht 4 deri në 7 herë në ditë. Por kjo frekuencë mund të kushtozojë nga ajo që farë konsumoni gjatë ditës. Të mbani urinër për një kohë të gjatë si një të imbushet të veshkave, ku muskulatura e tyre mund të lodhet dhe nuk funksionon si që duhet. Edhe pse nuk doni të urinoni, është mirë të provoni të paktën të shkoni në tualet gjdo 4 orë. Ekspertët e mjekësis këshiloj njërsit që të jenë shumë të kujdeshëm dhe të vëmënqëm gjatë të urinimit. Si pas nëmri herëve që të i urinonë, brënda ditës është një treguës shumë i rëndësishëm për shëndetin tuaj. Sa shpesh duhet të urinoni dhe me rëndësishmja? A keni nevoj të shqetësoni nëse jeni duke urinuar shumë shpesh ose shumë pak? Ajo që konsiderohet normale mund të ndryshoj nga një person në person, por me satarish njërzit shkoj në tualet rreth 6 dhe në 7 herë në dit. Se sa shpesh koni në tualet, lidhet me një sërfaktor është të ndryshëm, si që është marja e lëngjeve. Me sa të rrishë duhet të konsumojmë, dhe i në 6 gota ujë, sa madhësia e fshikës dhe Për shëmbull, nëse keni një fshikës më të vogël, një duhet të urinoni sa më shpesh, se sa dikush me një fshikës më të madhe. Që është e është sa shumë kafein merni, Kafeina është diuretike, që do të thotë ju bën të urinoni më shpesh. Pirja e duhanit është gjithashtu njëri nga faktorët, pasi ai mund të irritoj fshikzën. Lëngjet me përbërje të madhe të sheqerit, si dhe konsumi i madh i kripës, mund të ju bëjë që të urinoni më shpesh, thon ekspertët. E kundërta mund të ndodh kur rritet niveli i aktivitetit dhe djerësiteni më shumë. Pra nëse ju jeni djerështitur më shumë dhe jeni duke urinuar më pak, kjo ndodh sepse jeni duke nëzirë jashtë ujë në mënyrat të tjera. A duhet të shqetësohemi nëse urinojmë shpesh ose jo shpesh? Nëse ndodhë që të shkoni më shpesh në tualet se zakonisht, ose keni dhimbje ose djegje kur urinoni, mund të keni infekcion të fshikzës, si që është infekcioni traktit urinarë, që është e zakonshme të këgratë e rria. Duhet pa tjetër të vizitoni doktorin dhe të keni nevoj për antibiotik për të trajtuar problemin. Duhet të shtikni doktorin nëse rjedhja e urinimit ka ndryshuar, keni parë se keni gjak në urin, keni nevoj për shtyri gjatë urinimit, ose nëse duhet të urinoni disa herë brënda natës, për ju të cilët nuk urinoni shpesh, dalojni sa më parë këtë. Duke mbajtë urinën në fakt, mund t'i dëmtoni muskujt e fshikëzës. Duke bërë që të mos mund të lironi të gjitha si urinës. Për më tepër, mos urinimi mund të rrisë reziku e infekcionit, pasi që urina ka shumë bakterje, që mund të shumë mohen kër mbajnë në fshikës, në mënyrë rutinore për periudat të gjata kohore. Rekomandoj që t'i shmangni mbajtis të urinës për më shumë se 4 orë në ditë, natën është një histori tjetër pasi që ne kemi një hormon që më vylveshka gjatë natës të cilat prodhojnë urinën për diri sa flem. Nëse urinimi i shpesht ndalon dhe jeni të shqytësuar, është koha të kontroloni qëfar është duke ndodhur. Cilat janë shkaqet e urinimi të shpesht. Ju duhet të shkoni gjatë gjitë kohës në tualetë. Teknikisht emri për problemin tuaj është urinimi shpesht. Tek shumit sa njerëzve, fshikza e urinës është në gjënde që të ruaj urinën dhej në momentin që ju shkoni në tualet, zakonisht 4 dhej në 8 herë në dit. Nëse shkoni në tualet më shumë se 8 herë në dit, ose zjohe një gjatë natës për të urinuar, mund të tregoj se keni një më shumë se gjithuet, ose shumë afrë kohës dhe fjetjes, ose mund të japë sinjale për ndë një problem shëndetsar. Urinimi i shpesht mund të shkaktohet nga së mundje që prekin traktin urinar i cili përfshim veshkat, tuba që lidhin këto organe me fshikëzën e urinës, e urinës dhe kanali në përmjetët cilit delja shë trupit urina. Faktorët të ndryshëm mund të lidhen me urinimin e shpesht si infekcioni, sëmundja ose irritimi i fshikzës së urinës, gjëndje që rrisim prodhimin e urinës, ndryshimet në muskujt, nervat ose hindet të tjera që prekin funksionin e fshikëzës së urinës, trajtimet të caktuara për kancerin, ilaqë ose pie që rrisim prodhimin e urinës, në varsisë që farë e shkakton urinimin e shpesht, ju mund të përjetoni problemet të tjera urinare, si dhimbja ose pare ati gjatë urinimit, nevoj urgjende për të urinuar, vështirësi në urinim, umbje të kontroli të fshikëzës e urinës, një njërë të pasakon të urinës, së mundit të caktuara gjëndjo ose faktor të tjerë që mund të iqoj në urinim, janë shkarje të më pashme të organit, angthi. Gurët në fshikëzën e urinës Ndryshime në funksionimin e veshkave Diabeti, diuretikët Konsumimi i te për t'i lëngëve të ndryshme Alkolit ose kafeinës Cistet Infekcion në veshka Fshikëz te për aktive Shtadzania Prostata Trajtime me reze që prejkin legenin Ose pjesën e posht me abdominale Diabeti tipit 1, diabeti tipit 2, shtrëngimi uretral, gurët në veshka, infekcione, humbja e kontrolit të vezikës për të mbajtur urinën. Nëse vërin ndryshime në urinimin tuaj, këshillohet të shkoni tek mjeku për të zbuluar shkaqet dhe sëmundjet që mund të keni. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë qdo ditë kliko subscribe, juftërmë gjithashtu të bë një like në video tona nësi i keni dëgjuar dhe pëlqyruar ato. Paleminderit që e pat videon ton. Shpërndani këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj